Nga kinematografia dhe teatri, tek gazetaria e më pas tek modelingu. Me dy shqiptare dhe një bieloruse, do t'jemi përgjatë transmitimit të drejtë për drejtë edhe të ditës së sotme. Qëndrojmë tek ftuara e parë, është një emër pikant përsa i takon realizimeve dhe roleve që ajo ka patur në kryesisht në teatr, por edhe në kinematografi. Po pikante është edhe historia që e risolli në portale dhe në rrjetet sociale. Një ngacmim nga Luiz Eili u duk fillimisht, por ja si rezultoi. Dhe t'na i sqarojmë mbi gjitha, jo për gjë, Eriselda! Mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Elegante. Faleminderit, është shumë kënaqësi që unë jam sonte këtu tek juve. Edhe për mua që të jemi së bashku me këtë ambient kaq të ngrohtë dhe miqësor, që kur erdha edhe veçanërisht biseda që do të bëjmë bashkë sepse unë të ndjek edhe të simpatizoj shumë nëpërmjet ekranit. Tani edhe për ball njëra tjetrës. Faleminderit Erisel, e nisim nga kjo e fundit, them unë, ëh, nga ky gatimi i fundit me piper i portaleve dhe i rrjeteve sociale që i ngacmove një çik veti, ç'është e vërteta. Jo, me postimin do ta shpjegoj se si ka ndodhur sepse unë jam befasuar po aq dhe publiku, rastësisht hapa Instagramin, edhe shikoj një portal, pastaj shikoj edhe një tjetër. Ua, thash, më pas ka ngacmuar Luizi, unë s'di kam gjë, e pas kanë marrë vesh të gjithë. E vërteta, e vërteta që ndron, që prej disa kohësh faqen time Facebook, Instagram dhe TikTok, po e menaxhon një djalë, edhe ai është më ka ndihmuar goxha, është Geri, Gjera, se dhe ta falenderoj. Kështu që ai do që ta mbajë sa më aktive faqen time dhe her pas here hedh gjëra të ndryshme edhe në story, kishte ndjer disa komplimente apo komente nga individ të ndryshëm, duke qenë se ai jep shumë rëndësi dhe ndoshta është dhe simpatizanti i Luizit, kështu që nxori edhe faqen fake po të Luizit. Dhe kështu që portalet aq duan, shoqur dhe këto profilet fake duan të marrin vëmendje, po na japin dhe neve vëmendje, edhe un them ushtofshin këto profile fake. Kjo është vërtetë. Ushtof vëmendja me bardhja. Edhe përveç kësaj, ajo që më bënte përshtypje ishte që ishte profili fake, por ishte fjalia jote, që këtu je ti originalja, drejtuar originalit, që do ta mbaja për vete. Do me thënë, ajo du ishte në privatësin time. Se qëfar do boja unë? Tani, qëfar do në të thosht autori me këtë fjali? Po, nuk do të boja publike, do me thënë një koment apo një kompliment të këtyre, sidomos kur janë figura publike, nuk kam se si ti boj. Sepse kështu mund të vinë shumë, mund të shkruajnë shumë, qoftë në inbox, qoftë me figurat publike, nuk i bojmë më kaq publike. Më falni se po më thonë nga regjia, qëfar problemi ka me Eriseldën? I troket vati, të troket vati. Po, pa problemi, adhe. E heqim. Besojimi në regull, të avëm. Të falenderoj. Ja, e vëm këtu edhe se po në të rishnin vëmëndje nga regjia. Kështu pra, në qovë se do ishte originali, do ishte i gjithi për vete. Po. Ngelet privatësia ime, kështu që se ka shumë, këtë pëthoja që janë në shumë edhe figura publike edhe shkruajnë në Instagram, në shkruajnë. Po? Mund t'jenë në fushën e muzikës, ka futbolist, ka deputet, ministra, e deri tek producent filmash, sidomos këta të rinë, shkruajnë. Ti shkruajnë, po mirë shkruajnë për punë? Po për punë, të komplimentojnë, nga cmime të ndryshme, ka edhe kështu gjërë. Po. Ma t'je ka ajtë shumë, se shumë nuk kuptoj më kush është nga cmime dhe kush është nuk është më nga cmime. Se ka nga cmime. Ka shumë që nga bërë pazarit kjo histori. Po, kështu që kjo është mëse normale. Të kanë bezdisur? Shiko, nga cmimet nuk janë problem, por bëhen problem në momentin që të kushtëzojnë një projekt, një punë, apo gjërat të këtij lloji. Të ka ndonjë histori konkrete, se përmende deri edhe producentët, apo që nën kuptohet, ata janë bashkëpunëtorë, pra, më të ofrojnë role, pra, pse e quajnë ngacmim? Shiko, jo, unë kam një gjë, domethënë, nëse dalim jashtë sferës së punës, atëherë prishet marrveshja me mua, sepse kur jemi për punë, sepse unë kam një tip bjeta, e kam pasur gjithmonë në jetën time, që kam refuzuar dhe kam hequr dorë nga mundësi ndoshta që mund të
janë dukur brillante për dikë, që kanë qenë mundësi karriere, por edhe mundësi për të bërë para, sepse natyra ime është që unë zgjedh lirinë. Kjo është gjëja më e rëndësishme në jetë për një njeri, mendoj, e lirë për të qenë vetvetja, për të bërë zgjedhjet e tua dhe për të jetuar jetën tënde. Qoftë kjo, domethënë, në ato lidhje dashurore, le të themi, qoftë edhe në lidhjet miqësore apo shoqërore. Unë jap shumë rëndësi vlerave njerëzore të një individi dhe çfarë përfaqëson njeriu. Kështu që për sa i përket ngacmimeve, jo, kohët e fundit më ka ndodhur një ngjarje e pakëndshme, të them të drejtën, që nuk më pëlqeu, dikush, unë nuk do ta bëj publike emrin e personit për efekt etik. Më ofrua dikush, një nga këta producentët e rinj, për bashkëpunim, dalëm, u takuam, konsumuam bisedën për punë, më mori për xhirime, i dha shkoh nga koha ime, si përfundim nuk më futi në xhirime, nuk më dha asnjë rol dhe më dubloi me aktore të tjera që nuk janë as profesioniste, nëse i uroj sukses gjithve, por që ndodhin edhe këto gjëra. Dhe gjëra si jap, nëse më lejon, një mesazh për këta producentët e rinj, domethënë që duan të bëjmë filma, që më parë duhet të mësojnë në disa norma për të bërë artist, sepse nuk duhet të ngjelesh tek arsyetimi seksual i Instagramit apo kur e shikojnë shfaqjen e femrës thjesht në si shfaqje seksuale, por duhet të shikojnë se çfarë kjo artiste mund t'japi në rol apo çfarë di të bëjë në art. Gjithsesi, ju uroj sukses në rrugën e tyre, producentëve të rinj, edhe kujdes se akulloria mund të konsumohet akoma pa u pikuar. Ky e jap një mesazh direkt për personin i cili ka qenë, besoj se më ndjek dhe do ta kuptoj. E qartë. Jo, duket goxha direkte, domethënë me këtë shembull. Un kam një mendim timin për artin dhe është një dhe vetëm një: të rritesh në Instagram nuk është një lloj si të bësh art. Duke nisur edhe nga vitet e mia, nga eksperjenca ime që në kohën time nuk ishte Instagram, nuk ishte e lënduar, Eriselda, e lënduar, e shfrytzuar ose po koha është e shenjtë, them, koha për çdo njeri. Nëse dikush na ofrohet për një çështje pune, okay, le të rrim tek puna. Unë nuk di si t'ja voj emrin, domethënë, sepse unë mund të kem lëngjura të tjera dhe vit ofroj kohën time, sigurisht më ka tërhequr bashkëpunimi, pa kam pranuar, por po pati ndonjë kërkesë për te rolin që un po i them gjërat siç më ka ndodhur dhe nuk më ka ndodhur ndonjë kërkesë për te rolin, por ama të shkosh për xhirimin dhe pastaj të ngelesh pa rol, se ti mos duhet të bëja unë ndonjë kërkesë, se nuk e di si funksionon me këta prezat e rinj tani se shikon. Jo, po dyshoj më të thjeshtë, ndoshta nuk i ke pëlqyer në atë dubël, për shembull. Apo ndoshta dhe si kam pëlqyer si aktore ku ti gjon, një ditë i pëlqej, tjetrën jo. Okej. Ky qeshur yt fakt tregon shumë për atë që mund të kesh kaluar ti, që je cënuar në dinjitetin profesional. Dinjitetin profesional tënd. Kur je aktor, je aktor. Mendoj unë çdo artist duhet ta ketë dhe duhet ta ruaj këtë gjë. Aktori që ke guxuar edhe më përpara, ëh? Pra, vajza që ka thyer tabu, deri diku. Kthehemi dekada. Në vitet, po, në vitet 2000, kur unë kam qenë studente në Akademinë e Arteve, po pata, domethënë, filluan ato rolet e para, edhe unë kam ndier veten me shumë fat, madje të katapultuar, le të them, mes artistëve më të mirë të asaj kohe. Kryesisht ishte zhanri i humorit, një zgjedhje që nuk e bëja unë, por ishte një përzgjedhje nga regjisorët e asaj kohe dhe unë i kam pranuar pa u menduar dy rolet, për arsye se për mua është një shkollë e dytë të punosh me artist profesionist, dhe e dyta, edhe pagesat kanë qenë goxhat mira, jo vetëm për kohën dhe studente, por krahasimisht edhe me korat që ne po jetojmë sot. Paguheshit më mirë atëherë se tani? Po, vallaj, aty unë për veten time kanë qenë goxhat mirë. Sa ishin shifrat atëherë? Tani unë shifrat nuk do t'i them, po kur shikoj këto shifrat sot, nuk është se kanë ndonjë. Kanë ngelur aty, thuaj, në vend numëro. Vitet ikin, shifrat s'lëvizin. Pastaj kjo zgjati një periudhë deri në 2007, 2008, që kam qenë goxha mirë. Pastaj filluan ato krizat që u ndjen edhe në art, por edhe vetë ekonomia shqiptare pati, se nuk ishte më lulëzimi viteve 2000 dhe arti pësoj kriza, mua më duhej që të punoja, kështu që bëra një zgjedhje tjetër që ishte menaxhimi i bizneseve dhe ju e dini që biznesi të lidh dhe nuk të jep shumë mundësi për të pranuar gjëra jashtë. Kam bërë disa udhëtime që ishin koncerte, kryesisht jashtë vendit, por si aktore dhe si prezantuese, por ngela tek
aty tek biznese, tek derisa erdhën edhe disa vite akoma dhe më të vështira më pas që në shkupin, nuk më të vështira. Në nuk po gjeja më hapësir as në fushën e artit, as në fushën e biznesit që unë kisha nisur të bëja diçka pasi kam bërë dhe një master për administrim biznesi në fakultetin ekonomik, sepse nuk e dinemi dhe pak shoqëri maskiliste që i vën pengesa femrës që kërkon independencën e vet, që kërkon të punoj, edhe duhet ta pranoj që kam bërë edhe punë që ndoshta nuk kanë qenë të përshtatshme për përgatitjen time profesionale, po thash unë dua independencën time dhe mendoj se kjo është një gjë shumë e rëndësishme për çdo individ, veçanërisht për një femër. Pasi kisha arritur shumë, po, të ndoshta kishte ishte një kthim mbrapa në një lloj kuptim, cilat ishin për shumë çfarë. Tani më vjen nga motë që unë më bën shkollat që kisha bërë me ato që kisha kryer, duke folur dhe gjithë ua, nuk e shikoja veten aty, por ajo që ndodhën. Gjëra punë të thjeshta, punë të respektueshme brenda ligjit. Jo, patjetër, patjetër. Domethënë, po të kesh bër një shkollë për dramë. Ti ke mbaruar për dramë, pas master, më pas ti kualifikohesh me gjëra të ua. E thash, shoqëria jon është një çike sulmon femrën që kërkon të punoj, që do të punoj, derisa të gjesh vërtet ato valvula si funksionojnë. Po ndoshta është jeta, për çdo individ ka ato uljet dhe ngritjet. Dhe po paragjykime ka patur edhe në aspektin personal, të themi, ndonjë lidhje e nisur më herët që nuk është finalizuar. Ti sot je single. Sot jam single. Krenare, single, lumturisht e lumtur, single, le të them, dëgjoj. Jeta ime ka qenë për një kohë shumë të gjatë single, kam kaluar periudha shumë të gjata single, pastaj periudha të gjata në lidhje. Unë në mishku shqiptar i më pëlqen për karakterin që kam, për personalitetin, po kanë disa kompleksitete të vogla, ca fiksime në kokën e tyre, kur vjen puna tek paragjykimet, ndaj femrës së mbajtur, së kuruar, është më tepër kur një aktore gjithmonë personifikohet edhe me rolet që ka bërë, edhe janë këto që ndikojnë sepse marrin trysni duke filluar që nga rrethi familjar për hapet në rrethin shoqëror dhe them ndoshta kjo mund të ketë ndikuar pak në finalizimin. Kur është takuar me ty e ka ditur ti aktore? Pikërisht të them edhe se via jote çfarë problemi ka. Nuk e di, ndoshta kjo mund të ketë ndikuar pak në finalizimin e li. Por ja, shumë ka njerëz që jo gjithmonë të pranojnë si ti. Ndoshta të pëlqejnë për atë që je, por për zgjedhje të tjera, nuk e di. Ka qenë ndonjëra që të ka lënduar? Mos finalizimi i saj të ka lënduar? Shiko, nëse niset një lidhje, niset që ti të shkosh në përfundim. Unë paktën kshu i nis lidhjet. Përse duhet të nis një lidhje kur e di që me këtë person nuk do të përfundoj? Atëherë është kohë, sepse ka mënyra të tjera. Nuk e di që në fillim që do përfundosh me atë. Sigurisht, domethënë gjithmonë lëndohesh, duke qenë se unë i marr gjërat seriozisht sepse për argëtim ka gjëra të tjera që mund të bëjë njeriu. Po ka sa dush dhe për shopping, shko me pushime. Ah, dakor, e kuptova, okay. Kështu që përse duhet të argëtohesh në lidhje. Dhe normal që lëndohesh kur një gjë nuk finalizohet apo nuk shkon aty ku do. Çudi pra, çudi. Gjithë kjo vajzë ti, gjithë ato mesazhe dhe kërkesa dhe propozime për martesë, pra për shembull, po të shikosh në faqen tënde ka nga ato komentet, komplimentet, propozimet për martesë, po zoti. Ndoshta se shikoj gjërat. Çfarë mrekullie në pamje me buzë të përsosura. Bëu e vendosur Erisela, mere këtë që jep jetën për ty, të do në krevat, atërë është lumturia e madhe imja. Okej, duket që është i fiksuar në basteje. Një yll në zemrën time, të fton për martes, pranoje me gëzim, me lumturi. Tani unë them se gjërat serioze nuk vinë nëpërmjet një SMS-je, gjithsesi. Por prap gjërat do të janë të shkruara. Personi i dur do të vinë në momentin e dur. Kështu që kur të vijë të vijnë sa gjëra që nuk kërkohen në jetë, për sa i përket dashurisë të paktën. Këto mesazheve indiferente, nuk i kthej përgjigje. Jo, siç të thash, sigurisht që është edhe një djalë që i menaxhon tani këto gjërat dhe i lë, ne kemi faqen vetëm për çështje pune, për bashkëpunime profesionale. Pesta njerëzit që duan të komunikojnë, ka mënyra të tjera, mund të gjej numrin tim privat, ka mënyra nga më të duash sot për të kontaktuar, për të gjetur një njerëz. Nuk është domosdoshmërisht që ty është në Instagram e mesazhe kështu, ku diun. Dhe te këto kontaktet dhe te ditët e sotme dua të ndaloj, e ke vendosur për të u rikthyer në kinematografi, në teatr, si
ku e gjen veten tani? Unë nuk kam ikur asnjëherë. Sigurisht shkolla ime, shkolla ime është aktrimi, pasioni im është aktrimi, por unë dashuroj skenën në tërësi. Duke nisur që e lëm filmin edhe teatrin, por edhe show më pëlqen shumë, show humor, por dhe show të ndryshme, se thash edhe disa eksperienca të kaluara të prezantimit. Kështu që, çfarë të vi, unë jam e afur, kam shumë oferta që vin, por nuk mund të bëj asnjë gjë konkrete dhe ta them konkretisht, duke qenë se si janë zyrtare. Njerëzit le të më ndjekin faqen time Facebook, TikTok, edhe do t'i marrin vesh Instagram, edhe do t'i marrin vesh së shpejti se çfarë do të ndodh me mua. Po, po, ti ku dhe dëshiroje veten, ama? Skena thash, unë adhuroj, e dëshiroj. Çdo gjë, ama filmi dhe teatri është dashuri më vete. Kompromisi që do të bëje për këto dashuri të tua të mëdhaja, për skenën, për... Cili do t'ishtë? Ka kompromis, sepse unë zgjedh të jem vetvetja, kam zgjedhur vetë, domethënë, s'ka ndonjë kompromis. Sigurisht, nëse më shikojnë të përshtatshme për një projekt, njerëzit siç më janë ofruar dikur, do të vazhdojnë edhe sot të më ofrojnë. Kështu që si të jetë thonë. Por ama nga gjithsa ka ndodhur dhe që ishe e lënduar në edhe në fillim të intervistës, cili është, po themi, mësimi apo përgjigja që do t'i japësh në vijim nëse ndodhe një taj gjë? Këtyre, ku dim, producentëve apo që ofrohen, dhe pasaj janë jo korrekt në vimësi. Unë e thash të rritesh në Instagram, nuk është një lloj si të bëshartë. Kështu që nëse do bëshartë, nuk është ato sa follower sa kemi, sa gjëra kemi, ajo është pjesë më vete, por arti është diçka profesionale. Mirë, edhe ti veten aty e... Sepse e kërkon trendi. Se të kërkon, në TikTok, trendi, Facebook, Instagram. Thash të më ndjekin dhe unë do t'i bëj publike gjërat e mia. Shiko, është trendi, është tjetër gjë, do më thënë janë norma format bazë për të qenë artist, e thashë në fillim që ato duhen respektuar. Duhet respektuar artisti dhe duhet të shikosh se çfarë do artistin, çfarë roli e shef, ku e shef. Kështu e mendoj unë. Kështu e mendon. Edhe të unë të uroj më të mirat. Ishte shumë e mirë. Faleminderit për festën edhe një herë. Faleminderit të Erisel Dashllaku dhe nuk e di se e fundit fare me që e nisëm me Luizin edhe ta mbyllim me të. Luizi nga këngëtar aktor, se shpejti pritet të dalë filmi. Ndonjë bashkëpunim se edhe si Shkodran të ty? Me shumë kënaqësi do ta pranoja sepse kam pasur idhull kur ka qenë në Big Brother. Po thjesht për atë që përfaqëson te jon ndonjë gjë më tej, kështu që. E mirë se me ato fjalinë që do e mbaje për vete. Jo, do ta mbaja në privatësinë time. Kiara nga ana tjetër, ç'a duhet mendonte? Jo, kemi respekt për asnjë gjë tjetër, kemi respekt për femrat e ti, për çdo gjë, nuk kam lidhja unë me këto gjëra. Jo, patjetër. Merrem unë me këto gjëra. Që ti sqarojmë. Thash, unë e ka bërë menaxheri im, unë nuk merrem fare. Ka pasur qef ai bie. Ai e ka pasur, edhe ai idhull e ka pasur, që nga Big Brotheri, po kjo s'ka lidhje. Faleminderit Erisel. Faleminderit juve. Kemi një ofertë publicitare pas pak. Do të jemi tek ajo që rikthehet mbas 7 vitesh në këtë televizion, në këtë familje, në Top Media. Dhe mbas 7 vitesh si është ndjerë në po të njëjtat korridore, te grimi, në këtë me këta njerëz me cilët ka bashkëpunuar për ditë ka qenë atëherë, për ditë është edhe sot. Mbas publicitetit jemi me të.